Shtrëntimi i artikujve ushqimor ka alarmuar qytetarët e Kosovës të cilët po ankohen se kanë të vështirë të mbjetojnë edhe për shkak të pagave të ulta. Ngritja e çmimeve po ndodh në shumicën e sektorëve të shitjes dhe qytetarët kërkojnë nga institucionet që ndërmarrin masa. Shitësit në tregun e Prishtinës thonë se çmimet kanë shënuar rritje dhe se ka ankesa edhe nga qytetarët. Çmimi çdo ditë po vit të ndryshuohet, të rrit, njerëzit pa punë, me sociala, me ndihmë, qysh mjetu njerëzit kështu. Zdo më me zëtë ditë për vjeshtë më keqë. Se sartë kanë ndryshu të shmime të më pazorë, të nëtë kanë ndryshu ka pak. Po normal, janë kohën se gjepat e thotë krejti kemë. Kur kur s'ka, që me thonë, rezerva, ose roga, që i vjenë në gjithë mujë. Një tjetër shqitës ja lëfajnë për shtrëntimin e çmimeve qeverisë së Kosovës. Për shumë vetëm shtajtime, zdo më në gjithë shqeqome, tjetër sartë shë, ushtrajtu mili, ushtrajtu aj, ushtrajtu pikujt. Kam ta si të fokët dyja. Që kështë qeveri që tash. Pensionistët janë ata që ndjejnë më shumë shtrëntimin e çmimeve të produkteve ushqimore. Çmimet i kanë rritë që aty është keq. Që jo kalon njerëzve në dugoja për shembl, sa të dënë vetja rritë çmimin. Pa që është o problemë është me një pension 70 evra, me që kam i bli? Nga ana tjetër, kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se paralajmërimet të tilla për rritjet e çmimeve shkaktojnë efekte negative tek qytetarët. Të gjitha këto paralajmërimet ogurzeza për rritjet e çmimeve kanë efekte negative dhe kanë për synim prej dikujt edhe të ngjallin panik. Paga minimale aktualisht në Kosovë është 135 euro për punonjësit nën 35 vjeç, dhe 170 euro për ata mbi 35 vjeç.